Gjykata themelore e Prizrenit gjegjësisht departamenti i përgjithshëm penal ka bërë shpalljen e këtë gjykimit dënus ndaj dy të akuzuarve me inicialet DH dhe SZ, që të dy nga Prizreni për shkak se kanë kryer vepra penale të vjedhjes. Pas pranimit të fajësis nga anët të akuzurve me inicialet DH dhe SZ nga Prizreni, gjykata i ka shpallur fajtor dhe i ka dënuar. Të akuzurin me inicialet DH me dënim me gjobë në shumën prej 500 euro, si dhe dënim me burgim në kozgjatje prej një viti burgim, ndërsa të akuzurin me inicialet SZ me dënim me gjobë në shumën prej 300 eurosh. Me 31 gusht të vitit 2016, rrëth orës 6 në prizren shtëpinët e dëmturës me inicialet SI, dresa ju kishtë qenë gjumë bashkë me fmitë e saj, DH ka vjedhur 2 telefona në vlerë prej 440 euro, bashkë me 1 tablet në vlerë prej 180 euro. Me qërast të dëmturës janë shkaktuar dëmët konsideruara materiale. Ndërsa i akuzuri me inicialet SZ në fillim të shtatorit 2019 në prizren ka bler një telefon dhe një tablet në shumën për 50 euro, të cilat ishin pronë e të dëmturës me inicialet SI.